Familja Lamçe në Thuman të Krujës është një ndër familjet e shumta, banesa e së cilës është dëmtuar si pasojë e tërmetit. Suzana Lamçe jeton me vajzën me skamje se trishtimit. Gruaja ka humbur burrin dhe djalin, sot jeton me të ardhurat modeste. Tani më gjeti dhe rreziku mu ka qarë shtëpia nga tërmeti. Burri ka 8 vjetë si më ka vdek nga smunje keqe. Mos ka 3 javë si më ka vdek djali vetëm i herë, në shtëpi. Jetoj me një gocë të vogël, 14 vjeçë. Vështirësive ekonomike tashmë i shtuar edhe dëmtimi i banesës nga tërmeti. E gjendur në këtë situatë, ajo kërkon ndihmë. Unë s'kam ku të shkoj ma, ku të ashtu, të më vejt dorë shteti. Dardura s'kam asiloj dardura, vetë kam pas punu ke këpuc, tani jam më shpi qërë së më ka vdek djali. Goca meri 50.000 lek shtjatit, pas i gjatit. Të rezikuar nga tërmeti kanë qënë edhe dy familjet e vetme të palatit të dykatësh tërsisht amortizuar në fshatin Noje të Malësisë së Krujës. Dy familjet nuk kanë asnjë mundësi për të zhvendosur, edhe pse kanë kërkuar ndihmë tek pushteti vendor për vite me radhë, askush nuk ka reaguar.